Në kantierin e rrugës kthesa Bërticës Sura e Baqallëkut po vijojnë punimet për zgjerimin e këtij segmenti hyrës për në Shkodër dhe ndërtimin e urës së re paralel me atë ekzistuese. Zëvendës kryeministria, njëherëzi ministre energjetikës dhe infrastrukturës Belinda Balluku, inspektoi punimet në këtë vepër infrastrukturore, teksa tha se projekti që po zbatohet nuk prek urën ekzistuese, ndërsa po ndërtohet një urë paralele që do të shërbejë si njëra nga krahët e rrugës. Balluku tha se ky projekt investimi përfshin edhe aspektet e tjera sa i takojnë rehabilitimit të urbanizimit. Ne ndërtojmë një urë paralele e cila do të shërbejë si njëra nga krahët e rrugës. Pra, porsit që do kemi pra në urën e re janë ata që do vinë siç vjen ky krah deri tani drejt Tiranës, duke mos e prekur urën ekzistuese. Pra nuk do ketë ndërhyrje mbi atë infrastrukturë. Do bëjmë vetëm disa riparime të vogla në urën ekzistuese për ta jo për ta prekur, pra jo për ta shtuar mbi ta, okay? Ndërkohë që në pjesën e rrugës ekzistuese do të kthehet në një rrugë interurbane, por me element urban, siç janë trotuarët edhe ndriçimi, duke qenë se kjo zonë hyrëse e qytetit Shkodrës është e banuar, mund të themi. Ne kemi filluar mobilizimin e kantierit, ndërkohë që ishte aplikuar nga ana e RSH-s për të marrë lejen e ndërtimit, është përdorur ky afat kohor vetëm për mobilizimin e kantierit dhe nga ana tjetër, duke qenë se kemi pasur kërkesë nga Bashkia e Shkodrës për të urbanizuar projektin, gjë që nuk është hera parë që ne e bëjmë, kemi thënë këtë në unazën e madhe, kur ne nisëm unazën e madhe, na është dashur që bashkëpunojmë më pas me Bashkinë e Tiranës, duke qenë se që gjitha këto vepra pavarësisht se janë infrastrukturë kombëtare rrugore, nga ana tjetër futen në zonat banuara, duke bërë kështu të nevojshëm që të ketë edhe pjesë të tjera që janë të lidhura dhe të ndërlidhura me pjesët e mobilimit urban. Duke qenë një projekt urban, që do të thotë se hyrja rrugore për në Shkodër do të jetë investuar me element që lehtësojnë qarkullimin dhe rrisin sigurinë, ministria përmendi edhe disa prej ndërhyrjeve në këtë drejtim. Janë parashikuar ndërtimi i trotuareve, siç e tham, janë 3 mbikalime të cilat do realizohen për gjatë rrugës. E gjejmë rastin gjatë inspektimeve që të komunikojmë në mënyrë publike me banorët, duke i kërkuar atyre mirë kuptimin dhe duke pasur parasysh që gjithmonë aty ku ka kantiere, detyrimisht ne kemi një situatë të ngarkuar qoftë trafikut, qoftë të zhurmave apo të plurit, po vetëm se duhet kem parasysh që në përfundim të gjithë pronat e tyre që do të jenë në të dy krahët e kësaj hyrje të re në Shkodër do të kenë një vlerë tjetër. Kështu që mirëkuptimi i tyre na duhet në këto momente. Gjithë proceset e shpronësimit do të bëhen sipas ligjit në fuqi. Rrugari do të jetë kategorisë D me 2 korsi për secilin drejtim lëvizje dhe me trotuar më të gjerë se 1.5 metër në 2 krahët e saj. Afati i dorëzimit të kësaj vepre është qershori 2026, ndërsa synohet dorëzimi si vepër e përfunduar në fund të këtij viti.